10:19 minuta është ora. Ju jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit në këtë pjesë të fundit të saj ku fokusohemi tek intervistat. Në ditën e djeshme patëm ftuar motivuesin e Glendbic, i cili na fliste se si mund ta nisim një vit të mbar, por më saktë për një ditë të mbar. Dhe kjo mbarësia e këtij viti, domethënë na ka bërë njerëzit që të jemi pak më të kemi më në vëmendje për sa i përket atyre që japin parashikimin për shenjat e horoskopit, numerologëve dhe jo vetëm. Pikërisht një numerolog do të kemi sot në lidhje të drejtë për drejtë nga qyteti i Korçës. Është Jofjel Koço. Mirëmëngjes dhe mirë se më vjen në këtë lidhje të drejtë për drejtë, Jofjel. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Ne do flasim për 2021-shin, për numrat e fatit, për shenjat e horoskopit. Po në fakt, si mund ta shpjegojmë këtë, se çfarë lidhje mund të kenë numrat me shenjat e horoskopit? Po, për të folur për numrat, do kisha dëshirë të bëja një reminiscens të shkurtër, gjithmonë të shkurtër, që ne kemi parafërsisht tre shekuj që kur përsëriten numrat binjak ndodhin në vende të mëdha në botë. Dhe kjo ka nisur me 17-17, pra ka nisur në vitin 1717. Kur ka rënë pandemia, pastaj ka vazhduar në 1818, ka vazhduar përsëri në 1919 dhe 2020, ku ne kemi kaluar këtë pandeminë e madhe dhe është e sigurt që ka përndodhur edhe në 2121-shin. Pra në 2121-shin do të kemi të njëjtin skenar tek njerëzimi. Një sekond, kur thua të njëjtin skenar tek njerëzimi, çfarë duhet të presim? Do të kemi ndonjë pandemi tjetër? Apo një ngjarje tjetër që do jetë po kaq e rëndësishme? Patjetër, ngjarje globale me skenar një virus i cili infekton globalisht njerëzimin. Domethënë sepse ne kemi të njëjtin skenar që përsëritet çdo 100 vjet. Edhe lind pyetja, mos ka ndonjë prapasken okulte kjo përsëritja e 100 vjeçarit me këto pandemi. Patjetër ka disa hulumtime sepse ndodh dhe kush e kontrollon, kush e bën? Pra paskena okulte është që i vetmia gjë që neve na çon të mendojmë është që ekziston një cikël ndërmjet Sirius A dhe Sirius B. Ky cikël është një cikël 100 vjeçar. Domethënë këto dy yje, Sirius A dhe B, kalojnë në një lloj cikli orbital që ndodh një herë në 100 vjet. Gjithashtu kemi edhe një event që mund të lidhet me 100 vjeçarin ose me shekullin. Kemi edhe një event në Kishën Katolike kur çdo 100 vjet hapen dy erë. Hapen disë njëherë, do më dhe në 100 vjetë hapet një port që ka të bëj dhe ajo me një cikl kozmik. Por gjithashtu kemi dhe festa të kalendarve fetar ose të popujve të ndryshëm që lidhe me jubileum dhe 100 vjetë lidhe pikërish me dy jubile. Se një jubile është 7-7-29 dhe viti 50 bëhet një jubile. Pra, këto na bëjnë të mendojmë që ne edhe mas 100 vjetësh do të kemi të njëjtën skenar, të njëjtën pandemi. Dhe kjo lidhet gjithashtu me numerologjinë. Dhe të mos harrojmë në një botë që do të jetë gjithmonë më pak biologjike, po më shumë digjitale, bota jonë, dhe ndoshta do ta diskutojmë një herë tjetër çfarë nënkuptojmë me një botë më pak biologjike, më shumë digjitale, numrat do të kenë gjithmonë më shumë rëndësi. Sa vine do kenë gjithmonë më shumë rëndësi në jetën e njerëzve. Tani, për vitin 2021, besoj, për disa nga shenjat e horoskopit, duhet ketë specifika, më thëmë për gjitha ka specifika të ndryshme, po disa duhet i kesh evidentuar. Cilat mund t'jenë këto shenja dhe çfarë i pret? Atëherë, shenjat protagoniste, që do kenë më shumë oportunitete, më shumë fat, do t'jenë 5. Pre këtyre 5, 3 do t'jenë më shumë protagoniste. Dhe kjo do t'jetë shenja ujorit, do tjetë shenja e binjakve dhe shenja e peshores. To do tjenë protagonistët e vitit 2021. Duke u ndjekur nga shenja e dashit dhe e shigjetarit. To 5 shenja do tjenë në një pozicion shumë të favorizuar, energjetik, kozmik, ku ndrejt shenjave tjera. Por, krahas këtyre shenjave, ne kemi dhe numra protagonistë, si që kemi shenjat protagoniste, për shumë. Dhe numrat që do drejtojnë, që do tjenë më protagonistë, dhe do kenë më shumë energji pozitive, më shumë fat, do tjenë 9-at, 18-at, 27-at, gjithashtu dhe 21-shi që do tjetë një master numër, sepse ka shumë rëndësi leximi dy numrave të fundit, kur bëhet një vit,
i caktuar dhe numri 21 do të jetë numri majster që do ta quajmë, pra mjeshtër, numri mjeshtër, por nga këto tre numra që un përmenda 9-ën, 18-ën, 27-ën, un do të veçoja më shumë 18-ën. Pra më protagonist, më aktiv do të jenë numrat 18 dhe 21 për këtë vit. Gjithashtu do të kemi dhe disa numra të tjerë që do të jenë edhe ata protagonist dhe pozitiv. Do të jetë 12-ta dhe 13-ta dhe 30-ta. Këto dy numra kanë balancën, por ka dhe një gjë tjetër, që këto dy numra kanë PR të lartë. Pra, pse e quaj PR? Sepse në shenjën e ajrit, të cilët do dominojnë 2021-in, ka shumë rëndësi komunikimin ndër njerëzor. Pra, nuk kemi të bëjmë me shenja egoiste, kemi të bëjmë me shenja shumë të shoqërushme. Pra, një shenja që e kuptojnë jetën me shoqëri, me njerëz, jo në vetmi. Prandaj, të gjithë numrat që do kenë PR të lartë, përfshihen në këto numrat e favorizuar. Pra, Jofiel, kur flasim për këto numra dhe pikërisht për këto shenja, ti më përmende ujori, binjakët dhe peshore, që do jenë 3 nga 5 gjithsej, që do jenë dhe shenjat më me fat për 2021. Pra, dhe ma bërë e shefi në fakt se... Më të stira më oportunist, më me oportunitet. Ndërko, këto numra, si mund t'i kemi në jetën e përdiqme? Flas, janë vetëm që është jetë datash, apo janë numra që ne na afektojnë, na prekin në gjithë jetën tonë? Flas për numërim, po. Pikërisht, në horoskopin e një personi, ka shumë rëndësi dita kur ka lindur. Dhe kur unë përmenda numrat 9, 18, 27, 21, 12, 30, këto janë numrat e datëlindjeve, pra bëhet fjalë për persona që kanë lindur në këto data. Në rregull, këtë të ujorit 18, mund ta bëjmë 17, meqense në 17 shkurt kam lindur. Atëherë themi diçka, edhe numri 17 është numër prosperiteti. O, ma bëre gjepin shumë, faleminderit. Do me dhe numër që lidhet me bollëkun, me prosperitetin, me shumë fat, me shumë, që me pak arrinë shumë. Pra, mos arrojmë që numrat 17 me pak levizje arrinë rezultate shumë të mëdhaja. Pra, numri 17 është ndër numrat që une kam të konsideruar me fat, edhe në lotari do të përdorja numrin 17. Unë personalisht e përdor shumë 17-ën, me qënë se ju keni lindur edhe ju sjarove diçka në lidhje me këta. Atër, letë kalojmë të disa numrat të tjerë, të cilët nuk do kënë qasjet mirë. Për qa arsye, ne thamë që këto tre shenjat e ajit janë shenja ndër njerëzore, nuk janë shenja të egos. Këta nuk e kanë qef vetmin, nuk janë shenja egoiste, janë shenja që duan të jetojnë jetën me shoqëri dhe me njerëz. Por kemi nga ana tjetër dhe disa numra që lidhen me egon njerëzore, që nuk qasen mirë në epokën e ujorit, më falni, në vitin e ujorit që ku duhet të jetojmë jetën tonë gjithmonë në kolektivitet, në psikologjinë e ujorit, sepse ujorit nuk është shenjë vetmitare, është shenjë shoqërisë e kolektivitetit. Ashtu jemi, ashtu. Pikërisht, ju do një njerës dhe ku opinionet e shoqërisë dikojnë dhe në vendimet personale që merë një ujor. Pra një ujor konsultohet gjithmonë me shoqërinë dhe opinionet e tyre i dhe shumë rëndësi opinioneve të shoqërisë. Pra ndaj dhe ujori është një shenjë shumë ndër njerëzore, pra e me sens kolektiv të jetës. Atër, kush janë numrat që nuk do kënë qasjet mirë? Është numri 6, numri 11, numri 15, numri 16 dhe numri 19. Se i përmënda këto emra? Të gjitha këto numra, më fani këto numra, këto numra kanë lidhje me egon njërzore. 6, 11, 15 ka të bëj me krenarim, me delirin, 16 ka të bëj me karrierën dhe parja e atyre punëve të tua personale. Të gjithë këto numra nuk kanë qasje të mirë në vitin e ujorit, sepse lidhen me egon, me veten e tyre. Ndërko, kur neve duhet të jemi diell gjatë kësaj periude, gjatë gjithë vitit, të rezatojmë dhe të jemi gjithmonë me njerës, mos mendojmë vetëm për veten, dhe cila do tjetë motoja e këtit viti. Motoja do jetë ne jemi, jo unë jam. Pra, ndryshon motoja nga egoja tek sensi kolektivi jetës. Pra, motoja do jetë ne jemi. Kështu që këto numra dalin i qikë si me numra problematik të gjatë vitit të 2021. Gjithashtu dhe 19-a është një numër që nuk e shoftë të favorizuar për 2021-in, sepse lidhet me solitudinë, pra lidhet me vetminë. Dhe ujori nuk pranon vetmi, ujori dëshiron gjithmonë të jetë me njerëz dhe i shoqëruar.
Atëherë këto ishin pak a shumë për për numrat, do të thoja diçka tjetër në lidhje me shenjat, më dëgjoni? Po. Atëherë, meqense folëm për numrat e disfavorshëm, do themi edhe për dy shenja që duhet kenë shumë kujdes gjatë vitit 2021, të cilët unë i shoh në renditjen më të fundit, më të disfavorshme. Kjo do të jetë para shenja Luanit. Edhe shenja Leoani do të jetë më disfavorshme për gjithë vitin 2021 dhe jo vetëm për 2021-in. Sepse kemi një kombinacion planetash të cilët do të zgjasë ky disfavor dhe nga 2022-shi. Kurse pastaj shenja tjetër që do të jetë gjithashtu e disfavorshme, do të jetë shenja e Akrepit. Këto dy shenja do të jenë në pozicionin më të ulët energjetik për vitin 2021 dhe që duhet të jenë më të kujdesshme në marrëdhëniet e njerëzit, në familje, në marrëdhënie pune, në investime, në lidhje me biznesin, këta duhet të jenë shumë të kujdesshëm. Pra, jo fjell, ne sapo bëm super fansat e emisionit, të gjithë ndjekësit tanë që i përkasin shenjën së ujorit, binjakëve dhe peshores, dhe sapo na kam bërë vlog të gjithë fansat e Luanit dhe Luani kishte gjithë vitin të disfavorshëm? Mjaft keq, duhet keq. Po pra, po Luani? Luani dhe Akrepi. Dhe Akrepi, po. Me kaq duhet keq më shumë kujdes. Me kaq besoj se i tham të gjitha. Ja bëm shefin disave, zhgënjojm disa të tjerë, po mos e mendoni kaq zi këtë 2021 në fund fundit, ne kemi në dorë të ndryshojmë gjërat apo jo? Ne flasim për energjinë e yjeve, se si ato, çfarë qasje në kanë ato karshi nesh. Këto qasje pozitive ose negative nuk janë të përjetshme, janë të përkohshme. Megjithatë, pamarsisht se disave, sepse ne shqiptarët jemi shumë emocionalë, edhe nuk kemi qasje të mirë me të vërtetën, unë kam thënë, nuk e përballojmë dot të vërtetën, nga që jemi shumë emocional. Ama kur kemi një parashikim ose kur kemi një person që thot ke kujdes për vitin 2021, kjo është gjë e mirë. Është si ti thua një shoferi kujdes se ke një kthesë të fortë, ul shpejtësinë sepse mund të përplasesh. Pra kjo duhet të shohim. Jo, dhe ne besojmë këtë, prandaj edhe her pas here çdo fillim muaj apo fillim viti ne shpeshherë ju kemi të praninshëm edhe në emisionet tona. Kështu që unë të falenderoj shumë për gjitha këto informacione që ndave me ne. Besoj gjithë ndjekësit, ata që nuk na kanë parë live apo edhe ata që po na ndjekin, mund të na shohin gjithashtu në YouTube se për çfarë shenjash bëhet fjalë dhe për sa i përket numrave. Jo fillim, unë falenderoj shumë edhe një vit sa më të mbar. Po, gjithashtu, një vit i mbar i gëzuar për gjithë. Të përshëndes.